në sektorin e naftës, të cilët morën statusin, morën dhe një pension të caktuar i cili në një farë mënyre i vlerëson ndryshe apo diçka më shumë se ç'është një pension mesatar. Të gjithë ta së bashku, natyrshëm tasmë që shteti detyrohet ti paguaj me skemën e pensionit publik. Ndaj themi që çfarë duhet të bërë ndryshe nga ajo që buxheti ka. Dhe vajti të paktën 2-3 vite që po diskutojnë skemat e pensionit private të shfryjnë sado pak nga gjithë kjo ngarkesë. Këtu duhet të filluar që bashkë me këtë reformën që po thuhet që në fakt po bëhet e mbyllur, nuk po bëhet e hapur, duhet të ishte një diskutim shumë më i gjerë, pasi po flitet për një kategori shumë të madhe të përfituesve, po flitet për ata çfarë do dali nesër, që të jenë të qartë edhe ata me veten e tyre, dhe nga ana tjetër po flitet edhe për punëdhënësit, të cilët janë ata që do të paguajnë gjithë këto kontribute. Nga ana tjetër kemi edhe nismën e re, të cilën ndoshta do ta përmendim gjatë diskutimit për informalitetin, i cili në vetvete unë nuk e shikoj se ai është problemi më i madh që smbushet skema e pensioneve. Skema e pensioneve në vetvete ka arritur në maksimumin e saj, pra është ezauruar. Dhe ky është një nga problemet që duhet të kishte marrë në konsideratë reforma. Po, po, do të ndalemi aty. Nuk e di sa po e merr kjo reformë. Nuk di flasim, shiko. Fillimisht flasim pak për qytetarët. Po, do ndalemi edhe aty, po do të flasim e mbajmë këtë pikë për pak më vonë, po do të flasim pak për ata që na ndjekin. Pra çoli, edhe një herë kategoritë që do përfitojnë edhe në fshat. Atëre kooperativistët thamë, ata që kanë qenë në kooperativë tjetër. Ata që kanë qenë në kooperativë, por e përmendi edhe Edi me të drejtë, por që ende nuk i kanë siguruar vërtetimet për të vërtetuar që kanë punuar le të themi 20 vjet në kooperativë apo 10 vjet apo 5 vjet në mënyrë që këto ti përkthehen si kontribute në skemën e pensioneve, ata marrin për momentin pensionin social, i cili është shumë i ulët. Është në, ka qenë 70.000 lekë të vjetra në muaj, mund të ketë shkuar 80.000 lekë apo 90.000 lekë, sepse është rritur pak pra, e më pak. Edhe ata, ta përsisim edhe një herë, sa do të rritet? Ata do të rritet të paktën diskutohet të thash 25-30%. Pra është një rritje e ndjeshme. Jam dakord me Edin që nuk do të bëhet më një herë, sepse është e pamundur. Kur do të bëhet? Shteti nuk i ka aq mjaftueshëm ato fonde. Në rast se do të rrisi këtë kategori personash, bëhet fjalë për 150-180.000 vet në fshat, atëherë i bie që sigur 30%, le të themi të 90.000 lekësh të sotëm, 90 euro, 30%, 1/3 i thon 30 euro për secilin prej tyre 150.000 veta, llogarite ke 4.5 milion euro në muaj vetëm për këtë kategori, ose 50 milion euro në vit, nuk është pak, sepse nuk e ke vetëm këtë kategori që të ta trajtosh me rritje. Por çfarë është e rëndësishme që qytetarët, sidomos pensionistët, mund të fillojnë, po, serën. Do të fillojnë në momentin kur do të jetë gati formula. Si do këtë nuk dihet, nuk dihet dhe është kot që të diskutojmë. Ka fata apo jo? Ka fata ka, po nga 1 janari 2025 nis kjo që konsiderohet si një reformë e dytë e pensioneve. Pra rritja do jetë nga 1 janari 2025. Publikimi ndoshta do trajtohet në një moment të dytë në tetor, pritet publikimi i draftit të përpunuar nga ekspertët e huaj dhe ata qëfar janë të Ministrisë e Ekonomisë, pra është Ministri e Ekonomisë, Ministria Lidere e cila e ka martë, nismë dhe në vetë vete tasmë pjesa që u intereson pensionistëve është se qëfar do ndodhë të vitë, pasi ajo do presi, nuk është se do jetë ka që shpejt, dhe do jetë paktën me faza. Po këtë vitë qëfar do ndodhë? Ndoshta qëfar do të bëhet si model, se kjo synon drejt progresivitetit, që nga një anë të rrisi këtyre pensionistëve të fshatit, ato pensionet me qëllim që të ngushtohet hendeku midis tyre që marrin pensionet më dhaja me këta. Por që të arrihet kjo, nuk mjafton vetëm buxheti i shtetit, duhet të kontribuojnë edhe më tej. Duhet rritën patjetër, se skema funksionon me kontribus. Se kryeministri doli dhe tha informaliteti është problem. Informaliteti 30 vjeçar, tasmë do filloj të ndihet pasi janë pikërisht këta. Do kalojmë në informalitet, mos do kalojmë një herë. Jo, do të them këtë, pse buxheti do vihet në vështirësi. Këta nga që s'kan plotësuar vitet, janë me të drejtë pretendues. Dhe që të pretendosh të paktën minimalisht do të kesh kontribuar 15 vite. Momentin që s'ke kontribuar as 15 vite, atëherë buxheti është i detyruar të mbajë. Dhe këtu fillon ai problematika e madhe pasi do jetë një sasi masive e pensionistëve.